Ndonë se kam bërë karierët e gjatë dhe për plot hite, Getinjo dhe Mozzik, fart kësaj, gëzojnë edhe një jetë luksoze. Por së fundmi, vëllezërit kanë zbuluar se kanë bler një makinë tjetër të re, e cila quhet Rolls-Royce Cullinan 2023. Edhe një tjetër, ka qenë përshkrimi që Getinjo ja ka vënë postimit krah Mozzik, gjithsa shfaqje në makinën e re, ku dhe nuk munguan, pamjet e tjera mbres lënëse. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Mozzik dhe Getinjo kanë qenë kryeteme media veroz për shkak të lidhjeve përkatëse Getinjo me Vivian Thanon dhe Mozzik me Loredana Zefi, e cila tashmë është në një lidhje dashurie me futbollistin e Borussia Dortmundit, Karim Adeyemi.